Tha, pse na nuk kena qeveri edhe parlament? Se na jena bleta, na bojmë mjalt, nuk bojmë mut. A e din kush kur flasin gratë ma s'pakti? Unë se di. Në shkurt mëre se i ka veç 28 ditë. Është i organizuar, tamam i shiheshin Po brigadat, armatosja dhe ishte kështu, tamam shihej. Një vit kam jetu në shpinë e Tropojanit rreth 25 fëmijë vëllezër nga Kosova. I thom, sa vjeç është ky fëmija? E kishte të mbulu. Thash 12 orë. A ishte një gjë shumë e madhe. Ja kena vu emrin Çlirim. Çlirim. Dhe më ka marrë ajo, si me Kadria me gjitha doktoreshën tjetër, për mua janë heroina të gjalla. T'i bashkohem ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe ta përkrahim atë deri në fund. E kur e shiti viçin, i mur porët, tani hangër qeni porët. Qysh i hangër qeni porët? Po ka shtu n'basture, e ka shtu qeni në të në porët. Mos e nguce len rehat, me rushtërin e kthehu prap, pas more zaga. Mos harroni me 30 maj në Wembley, bokson krenaria kombëtare, kampioni i botës, Jurgen Uldedaj. Tha mos të i bon kësa veçet publike, tha, hajde ha krye nevojën që tu. Ja, të pritë në të bashkë.